ky këtuja jam una, Qemali. Jam 25 vjeç, po jeta që është mushat më ka bërë dukem si 25. Një ditë e vendosa të lëfshatin dhe të emigroj në Tiran, edhe pse e dija që do u thyja zemrën pleqve. Do iki të jetoj në Tiran una. O, shyqyrot, ke qenë nëna shyqyr. Se vajte 25 vjeç. Asjeri, do ik djali në Tiran. Në halet ku merë vetë vej. Pasi mora bekimin e pleqve, mire, vajta takoja për herë të fundit Amandën. O, Amanda. Do më marri mali shumë për ty. Do më marri mali, moj. Astis do t'ja dishe. Hajt, p***a dhe. E, dhe unisa. Me të shkelur Tiran, umba. Por falpronarit të Tiranës, arita të veja ku doja. Brazer, për hastire... Hastire? Hastire andi, unë jam pronari hastirit, jam pronari Tiranës, jam pronari Diramës. Qarë thu? Jam pronari Obamës, unë jam. Tëra? Andi, hastire, unë jam pronari. Të falderoj, mirë me. Mori salamin aj, aj mori salamin mua, mori salamin. Një qa motrën, një qa roft, një qa motrën, mori salamin. Zosan Hastir, gjitha i, mashallah, kish më shumë fëmra se të videoklipet e nojzi. Mamma mia, ke beleca. Italishti? Si. Jem pun? No. Baj. Qemal, ne jemi kompania Estrella, ne ofrojmë shërbime në Itali dhe në Greqi, ku shesim energji elektrike dhe gaz. Ju do të ndiqni një kurs dyjavor në të cilën do të mësoni se si të shisni te klientët tanë, po pas do të fillojmë punë direkt në kompani me pak të plot. Hmm? Po, po, zbet fjallë. Qemal, vazhdoj? Vazhdoj. Nuk mora vesh gjë që artha Estrella, ama thithka t'i kishte dvarje gjupen. Ryra në i dhomë, me ca njërës shumë të cilëshëm. Nga jeti, vla? Nga shesh mushati. Nga bimë? Bi i Skrapovici. Ta një e ardhur. Këqas. Këqas, one. Po, më gjithë punë me njërë? Ui, po kam gjithë me të mishunë. Ua, po e. Jemi gati për filluar. Që ti do në mësosh? Se s'ta mbush më ndjen. Ma mbush e ma dërthë mësuse. Që në ke i gojës ti që e marrë. Pa në shohin, që do të filluar një telefonat me një klient italian? Ciao, signore, forca juve! Po me një grek. Pu i sere, malaka? Bravo, që mal, bravo. Fakti që mërë ka shumë konfidenca me një klient do të thotë që ti e ke dhënti shqitjen. Për ty shes të dyja veshkat, mësuse. Po në qofë sa i nuk do të pranon të bënde një kontrat me ty? Sto diavolo, filo di putana. Mirë, le të bëhemi pak serios tani. Atëherë, komunikimi me klientët duhet jetë sa më normal, ti e mirë me të vetja. Nuk isha parë fëmër më të bukur të botë. O e bëja ti me në të, o e këpusja ja idhja qërit. Me të mbaruar mësimi, vendosa t'i epja njërshe, t'a provokoja. O, Estrella. Që e më Amanda që marim? Nu, Amanda? Si bu që e hine që kisha më fshat. Kisha dëshirë të tëftoja të dilnim bashkë sot në bas dite. Do vem të shojë portokallin? Po, pëse jo. Po, ku të vitë të marë? Në blokë, e diku është? Të ta gjenjë. Ta gjithë se zbëndë.
para se të gjeja blokun, duhet të gjeja në shpit fusja kokën. Qysh të bëj, u kujtova që kam një djalë teze që më dojmë respekton. Më ka thënë që derën time e ke gjithmonë hapur. Po s'kam vend more që mal. Po ti më ke thënë derën time e ke gjithmonë hapur o pirazer. Kanë ardhur kushurin të tjerë, jemi kalabalëk more që mal, jemi plot more. Kush ka ardhur? Bilu e Seferi. Kemali. Zbëti. Mirë. Ore, po, s'ke vën asnjë një nado? Po hajde, vetëm sot se për sy të ballë do më ndash nga Lucia more. Do më ndash nga Lucia more. Vetëm sot se nesër kismet. Hajde. Falde. Hajde Bilu. Hajde Bilu. Hajde Bilu. Jo, vazhdoni se un do dal me njërin edhe do bëj çikat. O, çanduam. Shi Kemali ore, paska zëndash me ore. Po ku i jete në furgon? Njëre të puna. Shpurma? Ku të shpurma? Ku e gjë të punën, dimë? Vla, kam lindur me këmishun apo që qëte? Ku ti e qikë putë që tu që mos vdis një? Nale! Ok. Qysh duki? Mbret. O, falderit. Ore, ke mbret këtu, ola, jore. Jore, mure, qëtë. Bloku ishte qyshe kësha imaginuar. Ulica, fëmra loi, mafioza, tripu kyqësh. Fëmra prap, gjipat shtrënjë, hy, qartë të thomi. Dhe ja, Amanda, qarë pele që është o për një. Si e? Me mbrëma bukuroshin si me e bërë si sorkade. Faleminderit. I ke gati muskujt e barkut se do dhijemi si qeshu kështë. Ikim. Prit se do vidhe me Merin. Meri, une kjo plus Merin baras treshe mi këte mi. A tjetër mojë zëmra, le të vidhe Merin qësh mos vi. Uja, Merin. Meri është gjyshja ime dhe mi që ti kishe qef të shkoj ke portokallia dhe kjo më të shmëndi ku do më të qosh qik. Meri, kjo është Kemali, me këtë do ikësh ke portokallia. Ika. Dofta nuk ishte qyshja kësha imaginuar, po u prapu knaqja me Meri. Takuam aktor të portokallise, lozë pingoje, morë pensione merite. Mirë, knaqë, bere qaves mos qajme.